Përshëndetje miq të dashur të Radio Televizion Kosovës. Mirë se po takohemi në edicionin më të ri të programit Nxënësit e Shekullit 21. Kësaj radhe gjendemi në shkollën fillore dhe të mesme të Ulët Muharrem Shemsedini. Jemi në komunën e Ferizajit në fshatin e Vjetër dhe këtu në këtë shkollë praneve do të ndjekim aktivitetet e nxënësve bashkë me mësimdhënësit e tyre. Kuptohet se këto aktivitete nuk do të ishin as mirë të realizuar pa përkrahjen e përfaqësuesve të programit për arsim themelor të USAID-it. Ne do të shkojmë në 3 klasa të kësaj shkolle dhe do të shohim dhe do të njihemi për më afër, sepse kanë vendosur që të aplikojmë renovimin e këtyre klasave. Kanë vërejtur ndonjë dallim në mësimdhënie dhe në mësimdhënje dhe sa prindrit janë përkrahës të kësaj ideje. Për gjitha këto, na ndiqni në vazhdim. Drejtoresh, çfarë mund na thoni më tepër për shkollën tuaj? Themelet e kësaj shkolle ku ne sot po bisedojmë janë datojnë nga vitin 1988. Jemi si shkollë relativisht e madhe. Dikon shkolla jo numëron 516 nxënës. Në këtë shkollë gravitojnë nxënës të dy fshatrave, të fshatit Vjetër, ku gjendet shkolla, dhe të fshatit Bibaj. Shkolla si që po e shifni, është e renovuar komplet, edhe për këtë renovim, i jemi shumë faleminderus organizatës e USAID-it, por të njëjtën kohë, meritën më të madhe për renovimin e këtyre klasave dhe krijimin e ambientit më të mirë për mësim të nxënësit tonë e kanë komuniteti i dy fshatrave tona. Që në asnjëherë, do të thonë edhe në asnjë kohë, nuk kanë hezitu të na ndihmojnë, por që në vazhdimësi janë afër shkollës, edhe vazhdojnë përpjekjet e tyre për përmirësim edhe të më të tjeshëm të ambientit në shkollë. Po për renovimin e klasave, ideja si erdhi dhe si u realizua? Për renovimin e klasave, ideja ka ardhur nga profesorisha e biologjisë Evdije Vishi, edhe ta themi mënyrë simbolike, ta quajmë ashtu, në një farë mënyre është fajtore për gjitha këto ndryshimet që janë bërë në shkollën tonë. Po pra mësuesin e kemi këtu dhe ajo do t'na tregoj për më shumë detaje. Po, unë në këtë shkollë si mësimdhënëse e lëndës së biologjisë kam filluar nga viti 2007-2008, mirë po ideja për ndryshim tekun ka qëndruar në vazhdimësi. Ideja më erdhi pas një transmetimi televiziv nga RTK-ja, ku paraqitej klasat e renovuara të shekullit nga Basic Education Program. Atëherë mora me njëherë dhe bëra kërkesën, aplikova, e cila u pranua. Në vazhdimësi shkëmbim me mailla me përfaqësuesit e USAID-it. Dhe njëkohësisht në shkollën tonë, drejtoresha e shkollës e përkraj fuqishëm idenë time, këshilli drejtuesi i prindërve gjithashtu, dhe bën përgatitjet e duhura deri tek ky ndryshim që sot po shihet. Bashkëpunimi nuk mbeti vetëm me drejtoreshën, me komunitetin, me përfaqësues të USAID-it, po të mos ishte edhe mësuesi Femi Hyseni, i cili me kënaqësi pranoi që të kemi një klasë të përbashkët, në të cilën do të mund të mësonin dy ciklet, edhe ai paradite ku unë jam kujdestare, dhe ky si mësues nuk do të kishte funksionuar. U realizua si punë përbashkët dhe vazhdon suksesshëm prapë si punë për bashkët. Përveç ne që jemi të akorduar, ne kemi gjetë edhe përkrajnë edhe nga ona e nxënësve, sepse edhe ata na kanë kuptuar. Mirë që klasa e renovuar, tash do të edhe të mirëmbahet nga vetë nxënësit. Klasa mirëmbahet shumë mirë, dhe më thonë, ata shfrytëzojnë paradite cikli lartë klasa e 7, une me klasën time, me klasën e 2 të shfrytëzoj pas dite, dhe nuk kemi asnjë problem, asë në mjetet mësimore, asë në gjërat që i vendosim në për panot aty ku vëhet reklamimi i punimeve të nxënësve. Pra, thjesht, e kemi një bashkëpunim shumë të mirë që edhe nxënësit janë të kënaqur me atë bashkëpunim. Pse keni vendosur që të mblidheni sot me këshillin e prindërve? Sot në shkollën tonë, Muharrem Shemsedini, kemi vendosur të takohemi, të bëjmë një mbledhje për projektin e bibliotekës së sonë, e cila mungon në shkollën tonë.
Cili ka qenë kontributi juaj deri më sot që ja keni ofruar edhe fëmijët tuaj, por gjithashtu edhe objektit shkollor ku fëmiju ka avijuar mësimet? Me programin e USAID-it, me iniciativën e shkollës dhe këshillit prindërve, ne kemi kontribuar në mënyra të ndryshme me mjete punëdore për të mirën dhe hapësirën ambientit fëmijëve tanë që ta kenë më të mundshëm dhe më të mirë ambientin ku ata mësojnë. A mund na thoni një mesazh për prindrit të cilët janë duke na ndjekur tani, cili është kontributi që prindi duhet t'i afrojë fëmijët? Mesazhi im është leti u ndihmojnë fëmijëve në klasat e tyre, në shkollat e tyre, sepse ata do ta kenë jetën më të lumtur, do të kenë më shumë vullnet për mësime dhe do ta kenë ambientin patjetër më të mirë. Duke e ditë se ju pëlqejnë enigmat, për këtë një simsimore, kam vendosë që ju të hapni së bashku një asociacion. Ju do të kërkoni kolonat dhe fushat dhe do të jepni mendimin se a keni dhënë zgjidhjen e sakt apo jo. Grupa e parë, jeni ju. Ju lutem. Melos. Anja. Aparat fotografik. Në qka të asocon? Ndimojnë shumë të grupit pak? Pauli? Diçka më shikem? Ato jeni, po dhe të mundohemi me kalu të grupa tjetër? Urdhënoni Blerina? Ta asocon në diçka, apo po kërkon A3? Ka pak? Kaluim atër të grupa e tretë. Urdhëno, kush dhe një me marë fjallën? Urna? Akotër. Nuk e asë një përgjigje? Tash, qërpik? Ta së të sa në diqka? Unë ndaj që është syrë. Bravo, Blerta. Grupi juaj keni fituar 2 pikë. Vazhdoj me grupin e juaj. Cilën kolon do të zgjidhni? Urna ju lë? Bënje. Në kolonën bënje, e zhurma. Në qka të asë të sa? Me në dëgjim dhe shka. Konkretisht qka? Mendoj se është veshët. Shumë bukur. Bravo, dhe grupi juaj keni fituar 2 pikë. Kalojmë të grupi juaj. Urdhënoni nga cila kolon dhe cilën fushë. Dorontina. C1. Kolonën e 3 C1. Pas ju hapën 2 kolona. Të kolona 3, Dorontina u përgjit shpat. Juve si grupë, ju asocon diçka në zgjidhjen përfundimtare? Urdhënovi sa? Arsimtare, unë kam një ide, a bërë në bashkëpunu dhe me grupë? Pa tjetër, urdhëno, merë mendimin e tjerëve. Ne si grupë zgjedhëm që zgjidhja për fundimtore të jetë gjuha. E kolonës 3? E kolonës 3 të jetë gjuha. Mirë, po këto i fitoni vetëm 2 pikë. Mendova mos e kishit për fundimin, zgjidhjen për fundimtore. Atër ja kalujme dhe kësaj grupe. Ju me fitoni vetëm 2 pikë. Grupi juaj. Mund t'jep një përgjigjen përfundimtare të këti asociacioni? Urnoj të janë? E një si grob e mendojmë e që përgjigja përfundimtare është shqisa. Shumë bukur. E keni qëllu dhe me këtë e keni fitu 10 pika për zgjidhjen përfundimtare. Ndënës të dashur, pas zgjidhjes e asociacionit, ku tema ishte shqisat, qka mendoni? Shqisat janë të njëjta të gjitha llojet e shtazve? Urnoj Marikë, Luka? Shqisat janë të ndryshme tek llojet e ndryshme të shtazëve. Për ta vërtetuar se shqisat janë të ndryshme tek llojet e ndryshme të shtazëve, ne me grupin e shkencave 1, biologji, kimi, do të punojmë në formë eksperimentale me butak dhe krimba. Grupi i dytë, po ashtu shkenca, kanë pak në thelbë fizik, ekologji, matematik. Keni bërë fotografitë, keni mbledhë materialin. Tani juve së bashku, odhe unë do t'ju ndihmoj, do të bëjmë një grafik në formë tabelare dhe do të krahasojmë mbetjet në dy fshatrat. Urdhënoni edhe detyrat. Marigona, cilit grupi të akoni ju? E grupi Shkencës Parë. Dhe ti e përfaqësuesja kësaj grupe, apo jo? Po. Çka jeni duke realizu tani?
Ne jemi duke realizuar duke bërë punën me butakët dhe në kemi për të rëtësirat. Dhe çfarë, po bazoheni përmes librave, keni diçka që keni marrë nga interneti për të punuar me butakët, apo ju ka informuar edhe arsimtarja juaj? Na ka informuar që të mblidhim butakë, skroja dhe merimanga. Patet vështirë të mblidhni, ku i mblidhët ato, çka të të bëni tani me ata butakët? Do të bëjmë eksperimente. Përmes mjeteve që i keni? Po i keni më lehtë me mjetet të realizoni idetë që i keni këtu në klasë? Gjithëherë të gjindët ka pjesa e syve, kanë sy të thjesht, sy të përbërë, disa sy të thjesht, që ka kemi thonë, i keni edhe libër, tekst. A pëshë reagimin e krimit? Shikoj e qëfarë ndacmime. Sa reagon në ndacmime me zegla mekanike, të forta. Dhe ajo ishte, qëfarë? E dritës ose optike. Optike. Jelona, ti e përfaqësuese e grupit Qendra e Letrarëve, dhe mund na tregosh se për çfarë teme do të punoni sot bashkë me grupin? Po. Unë, Jelona, si përfaqësuese e grupit të letrarëve, sot do të prezantoj një punim seminare nga lënda e biologjisë me temën shisat. Me gjithë përpjekjen dhe bashkëpunimin tim me grupin, jemi munduar në mënyrën më të mirë të shkruajmë për shisat. Duke u bazuar nga libri i biologjisë të klasës 7 dhe duke marrë fotot nga interneti. Mirëpondimën dhe përkrahen më të madhe kemi pasur nga arsimtarja e biologjisë. Përpos informacioneve që keni marrë nga libri dhe foton nga interneti, unë po shoh këtu edhe disa atlas, a i keni përmbi tavolinë, jeni bazuar në atlas? Po jemi bazuar, ka disa kuriozitete ku ne kemi zgjedhur disa prej tyre, të cilat do t'i lexojmë më vonë. Sa keni qenë bashkëpunues me grupin? Grupi letrarëve janë shumë bashkëpunues, edhe pse angazhimi im ka qenë më i madhi, sepse kam qenë edhe përfaqësuese e grupit. Megjithatë janë shumë bashkëpunues. Kuptohet, pra mendimin edhe të shokëve tjerë, keni bërë një temë shumë të mirë. A mund të e përmendë më herët se keni marrë disa kuriozitete nga interneti, do të ndash njërin nga ta bashkë me ne? Sytë e njeriut janë dy mrekullitë e natyrës. Ata mund të bëjnë dallimin midis 150 tonë ngjyrash. Prej këtyra, truri mund të kombinojë rreth 16 milion ndjesi të ngjyrave. Të parit është shisa më e rëndësishme për ne. Ajo na jep rreth 80% të gjitha perceptimeve ndjyra. Arni, së cilit grupi të akon ti? Unë i takoj grupit shkencës 2, ekologji, matematikë dhe fizikë. Dhe për çfarë teme keni punuar bashkë me grupin? Tema është deponitë e mbetërinave të ngorta në fshatin e Vjetër dhe Bibaj. Keni bërë krahasimin ndërmjet këtyre dy fshatrave, apo jo? Kemi bërë krahasimin me anë të fotografive, tabeles dhe grafitis. Dhe cili fshat doli që tjetë me i pasër? Fshatin me i pasër doli që tjetë Bibaj. Keni dalur ju në teren, apo vetëm përmes fotografive që ju ka tërgur? Keni dalur në teren dhe kemi bërë foto. Ka ti e përfaqësuese në grupin Qendra e Artit, do të më tregosh se për çfarë teme keni punuar? Ne grupin, unë së bashku me grupin, kemi vendosur që të portret të bëjmë nën Terezën. Pse pikrisht nën Terezën? Keni pasur edhe ide tjera më herët, pse jeni përcaktuar pikrisht tek nën Terezën? Kemi pasur ide të tjera, por me idenë kujdestarës arritëm që ta bëjmë nën Terezën.
Ndoshta njëra ndër arsyet ishte se edhe nëna Teresë ishte edhe një njeri që ishte shumë human. Ishte një humanitar dhe e dashur për të gjithë fëmijët. Ku i keni marrë materialet? Materialet i kemi marrë nga shtëpia, por edhe i kemi kthyer mbetjet në produkt. O, i kemi recikluar topat të shishit. Gjithçka funksionon me shisën e të prekurit, e cila është e pranueshme edhe për personat e varbër, që të cilët e shohin botën përmes shisës së prekurit dhe edhe lexojnë dhe dallojnë gjërat përmes alfabetit të Brailit. Pasi që të përfundoj ky punim, do ta vendosni këtu në klas? Po, do ta vendosim në klas pasi që një portret është shumë i dashur. Dashur. Pas kësaj pune eksperimentale, çka mendoni? Hipotezat të cilat i ngritëm së bashku janë vërtetu? Pra shqisat që i kanë të ndryshme tek llojet e ndryshme. Në anë të shqisës së dëgjimit ne mund të dëgjojmë, dallojmë ngjyrën e zërit. Në shqisën e të parit ne perceptojmë botën përreth. Shqisa e luhatjes çka na mundson? Shumë bukur e kishit mundsinë edhe me testu me eksperiment. Rolin dhjor i lëkurës e kishin grupi artit, po dhe ju sigurisht e keni kuptu? Se me shisën e të prekurit ne mund të ndjejmë të ftoftit, të ngrohtit, dhembjen, po dhe të verbrit të perceptojnë botën që i rrethon. Pra mund të orientohen në hapësirë me anë shisës e të prekurit, po gjithashtu dhe të lexojnë alfabetin e Brailit. Në bazë të rezultateve të arritura, unë jam e kënaqur me punën e juaj, ju lutëm, vazhdojmë edhe më tutje. Komplimente për punën, faleminderit. Nxënës të dashur, kur përfundojmë vitin shkollor, ku shkojmë zakonisht? Çka bëjmë atëherë? Hajde tregona. Pushime verore. Vero? Verore. Pushime verore. Pra o ti? Tjetër? Ne shkojmë në pushime verore, pra verore ose dimërore. Po mirë, tash verës, po shemë. Ku shkojmë verës? Ha? Tjetër verës, ku shkojmë? Ha? Hajde ti. Pushime verore, bravo. Ku shkojmë pushime verore? Mi po kullat e unikut. Në detin. Shtëpinë e shofin shtëpinë e Lidhës Prizrenit. Shtëpinë e Adem Jashorit. Adem Jashorit. Durëse. E qka është kjo? Shëtitja, a? A shëtitje? Po mirë, që soj shëtitje që i thamë, a ka dhe një emën tjetër? Po shemën? Ekskurzion. Bravo, do me thonën, pasi ta kërëm klasën e 5, do të shkojmë në ekskurzion. E për sa të mësojmë një tregim për ekskurzionin. Për tregimet për ekskurzionin, ma mirë do të flasni, do të flasni. Jo, për shembull, qendra e lezimit atje do të evokon një tregim për ekskurzionin, që ju dini vetë edhe e bani, ha? E paramendoni një ekskurzion, kinë se kena shku dikun, ha? Në Vlorë, apo në të kullat e asharave, të burimi i drinit bardh, apo dikun tjetër. Qendra e matematikës me na gjetë kilometrat, me i mledh kilometrat, so kilometra i ka, për shemë Ferizaj Dorz, Ferizaj Lor, Ferizaj Bej, ha? Kena me gjetë, ju qendra artit me bani një vizatë e një punim, për që to që tema që ka për plafri, ku kemi dëshirë ma shumë i shku me po, ha? Qatë verë që kemi dëshirë ma shumë ti me po, qatë e kini me e vizatu, ha? Me na e për atit punim, kurse, qendra e shkencës, ju keni me e studiu për shemo deti, qka në praqet deti, qysh bëhen ato valë, batica, zbatica, qka përfitojnë prej valëve, edhe keni me po qysh janë ndërtu ato kulla e unikut, për shka qëllimi janë bëhë ato kulla, me shka janë të ndërtu me, e të tja. Pra, ky ka me qenë qëllimi i orës, sot që e punu. Ju jeni qendra e? Lezimit! Qka keni punu i qendra lezimit?
Ne qendra e leximit jemi duke punuar disa pyetje. Që fliten për ekskurzionin? Bravo! Çka keni bëti? Çka keni marrë për tim? E para është, çka kishte Lule Vera? Po, hajde tak. Çka kishte Lule Vera? Lule Vera kishte një vëlla dhe një motër. Ku kishin shkuar ata? Ata kishin shkuar në ekskursion. Se nuk flinte Lule Vera? Lule Vera nuk flinte sepse donte ti priste vëllon dhe motrën e saj. Çka bëri kur erdhen ata? Kur erdhen ata, Lule Vera ju hodh në përqafen. Çka vizitoi vëllau? Vëllau vizitoi Durrësën e Lashtë, Kryen e Skënderbeut dhe Vlorën e Smaqe Maj. Shumë mirë, tjetri? Po motra, çka kishte vizituar? Motra vizitoi shtëpinë e Lidhjes së Prizrenit, kullat e Junikut, shtëpinë dhe varrezat e Jasharëve, grykën e Rugovës, grykën e Rugovës dhe burimin e Trinit të Bardhë. Bravo, tjetra? Çka tha Lule Vera kur të rritë? Lule Vera tha, kur të rritë me dhunë do t'i vizitoj ato vende. Shumë mirë, bravo. Do të thonë kjo është një tregim për ekskursionin. Mune me bandu për kërru jo, kurse jo, jemi? Ne jemi qendra shkencë. Bravo. Qka keni punu ju, qka keni studiu? Ne kemi hulumtuar për Durrësën, Burimin e Drinit Bardh, Kullat e Junikut dhe Shtëpinë e Lidhjes së Prizrenit. Shumë mirë. Hajde tregon na diçka për Durrësin. Po, kur kemi qenë në plazhin e Durrësit, po i kemi parë voltës e si ngriteshin lart dhe për të plaseshin për shkëmbenj. Dhe menduam kur që shtia ato në lëvizje. Kur kemi qenë me prenderit në detë, ata na treguan për baticën dhe zbaticën. Bravo, se... shumë mirë, shumë mirë. Hajde kalojmë atë burimin e Drinit të Bardhë. Çka keni pa te burimi i Drinit të Bardhë? Te burimi i Drinit të Bardhë kemi parë se si të ra i ujt dilte nga toka dhe për plase prej një lartësie të madhe. Çka formon te ai ujt? Ujvar. Ujvar, bravo. Bravo, bravo. Ju vazhdoni punoni. Shkojmë te qendra e artit. Qendra e artit. Çka keni punu ju? Hajde shohim. Ne kemi punuar ujvarën e Drinit të Bardhë. Ujvarën e Drinit të Bardhë, bravo. Keni qenë të ujvarën e Drinit të Bardhë dikush? Po. Po, mirë. Hajde të tregona, çka keni paraqit ju? Çka ka këtë ajo ujvarë, ha? Këtu janë disa pemë. Po. Këtu është rruga që hecin... Kush? Vizitor, ha? Vizitor, po. Që duhen të shohin. Shumë mirë. Po që kjo e bardha, çka është kjo? Ujvara, shka është e? Ashtë uj? Po. Dëmë thonë, kjo është uj që përplaset brej, lartësis, të poshtë dhe e formon, shka? Ujvara. Uj e formon ujvarën. Këtu, kjo shka është kjo? Kjo është një pëmë. Një pëmë, kurse këta janë? Këto janë disa shkëmbej. Shkëmbej, bravo. Bravo, shumë mirë. Shumë mirë, vazhdo në alam kryinë e adhatjesë. Tani, shkojmë të qendra e matematikës. Bravo, që ka keni punu me të qendra matematikës, jo? Ne kemi ulumtuar rrugën Ferizaj Dorës, i kishte 290 km. Mirë, mjaftuar. Hajde tash e gjejnë Ferizaj Vlorë, shemë, ta marim, ha? Hajde gjejmë Ferizaj Vlorë? Hajde gjejmë ku janë kilometrat këtu, edhe i shenojnë anë. Me jep një fletë të pasër. Që kjo? Hajde Ferizaj! Ku është Ferizaj? Po? Te i ku deri në shtime, sa i ka? 13 kilometra, ha? Po? Tjetra? Shtime Suarek, sa i ka? Gje? Ma shpejt, po është? 28 kilometra. Prej Suarekës tash, qka kemi? Deri në Kufi, sa i ka? 19 kilometra. Prej Kufinit, sa i ka këtu? 16 kilometra. Prej këtu, deri të tuneli, Kalimashi, sa i ka? 36 kilometra. Prej Kalimashi, deri në... Tu sa i ka?
50 km. 50 km. Edhe prej tu deri në deri këtu sa i ka? 13 km. Do të thonë kemi deri në Durrës. Hajde të gjejmë sa i sa kilometra. 3 plus 3 bën 19. Edhe 9? 20. Edhe 6? 26. 32. 36. 35. 5. A? 13. Ne plus 2 bën 3. Plus 1 4. Plus 1 5. Plus 3. 8. Plus 5. Bën 13. Plus 1 4. Edhe 13. Edhe 13. 17, bravo. Më thonë, që kjo pjesë deri këtu nga dulë 117, a? 175. Shka? Kilometra. Kjo ishte ajo që kishim pregatit për sot. Ishte shumë të mirë. Vazhdojmë edhe tutje kështu. Bravo. Të dashur shikues dhe miq të emisionin Zënës të shekullit 21, unë bëndihem shumë e privilegjuar që këtë cikël të emisionit po i përmbyllim pikrisht me aktivitetet të nxënësve dhe të mësimdhënësve që ne i pam pak më parë. Shpresojmë që këto aktivitete që janë zhvilluar përgjatë këtyre 10 epizodeve mos ju kenë ndihmuar vetëm nxënësve dhe mësimdhënësve, por edhe gjithë shikuesve të cilët na kanë ndjekur pavarësisht moshës. Përndryshe, unë shpresoj që ju jeni kënaqur përderisa na keni ndjekur dhe ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Shpresoj që të shihemi në një program kaq të mirë saqë ishte edhe ky Nxënës të shekullit 21. Miru pafshim. Miru pafshim.